Punojnë Bass Market. Bass Market? Po. Shumë mirë kjo. A din që emisionin 05 e kohë shpo në zërë Bass Market? Po. Ja tërheki frimë vërejtjen firmat tjera se i maltretojnë, kohë shumë që i maltretojnë. E ka rogën prej 13 dhe 20 euro. Parlamenti i ka 600, apo? A? Një presidenta, që vëllë më bo. Përshëndetje, si jemi? Mirë faleminderit. Jemi prej emisionin 05, prej nga jeni? Prej Lipjanit. Prej Lipjanit. Jeton Lipjan? Po. Po? Po. Pse shu këtë do thonë që në Gjermoni? Jetojmë Gjermoni, po përshkësisht, amat Lipjanit jemi, Kosovës jemi. Po, po, në Casha jeton Lipjan? A, po, dhe jetër Lipjan, zakonisht. E në Gjermoni shumë vishë për vizita, qysh? Në Gjermoni shkojnë me bo pare, më këthi dhe me orë një argjit këtë. Shkojnë me bo pare, po. A me ndonë se javlim për shambull me lëqu Kosovën për një rrugë pak ma të minë është ta me shku në Gjermoni? Zdi që me thonë për këtë punë, qka të folim nga bojmë? Se nga bojmë? Po si kemë na neve nuk na vlejnë na jemë dvogel për mi ditë të sene. Si pas ti, e so është poga e mjaftushme për një qytetar të Kosovës? Po dikon 700-800 është e nevojshme. 800? Po. Qfar pune për shambull me ndonë që kështë e mujtë me botin me 800 euro rrugë? Qfar pune? Po... Parlamenti i ko 600, apo? Po. A? Je presidenta, që vëllë më bo? Do me thonë, ti e ki dëshirë, më bo presidenti i Kosovës? Nuk e di, veç mujna me gabuhe në këto aspekte. Po veç shumë i rezervumë këtë pjesë. Puna është e nevojshme qka dë që ka. Është mirë me punue, është mirë me vyj, është mirë për veti me punue, për gjithë shka, mirë po, kur s'ke mundësi, kur s'ka njerëzit mundësi, është ta e minën me dollë jashtë shtetit. Ashtë. E në Gjermani qka punan me qka mirë është? Me ndërtim. Me ndërtim? Po. Sa është e vështirë puna që e banë? Me folë për veti, s'po di qa me folë, është e vështirë, e kam kam, normal që e kom shtirë, mirë po jëm veti, firmë veti, nuk e kom... Shafia? Po. Qështë e hopë e firmë të atje? Është vështirë, për zotin është vështirë, unë i shëllë atje që ka ponuji me rruga, është vështirë me ordën në Kosovë. Dërsa ti si shef nuk e kia asë pa problem? E kom. Se dhe një me ta, unë zbo me thonë tash që jo ma shumë e marë ma shumë e ma pak, po zakonisht kompotor i kanë rrugat e veta, e kom edhe nësi rrugë, mirë po është vështirë. Jo në dhe atje jenë rritë kushtet, jenë rritë gjonat, jenë rritë gjitha, po nuk është vështë Kosova, po këtë Evropa. Në vendin të në shpesh kemi dëgju që për shembol një i ri Kosovar, kur vjen atje dhe punon në një firmë, të një pronori shqiptar, ke shtrajtuat, a është e vërtet kjo? Kom një. Keni një dhe ty? Po, a vetë kom që ku marë që i konsideroj mirë. Për shembul, në firman tonë e so paguat një punëtur, me orë, me muajt, si do që? E ka rogën prej 13 euro dhe 20 euro. 13 do të thotë është për punëturin e thjesht? Nëse është në zezë e ka 13, nëse i ka ledra dhe ka 20. A, do të thotë merë dhe në zezë dhe. Po shte me volë. Jo. Se kam. Ki edhe është? Edhe të Kosovës i kam. Shpresoj. Kam qef ju një mu jove që atina. Shteti Gjermans, besoj që është. Aj që më shek këtu e din që i kom një mu edhe kom një mu në tarën. Me një jove që ati po gjithë kojna. Ja tërheki frimë vërejtjen firmav tjera se i maltretojnë. Ka shumë që i maltretojnë. A ki shuk biznismina që i maltretojnë kushtet? Një, ka po. Falënderoj shumë kek nasi që takum. Pushime, sa më të kënë? Shumë, kalofshi mirë. Jeni më të fortit. Prej nga je? Pej Slovis. Slovis. Komunës Lipjan. Se je sonë të në Lipjan? Për që aftë i bekina dollë. A pëm të regon që kalën një ditë zakonshme? Super. A përna një shka një shamirë? Punojnë Bass Market. Bass Market? Po. Shumë e mirë kjo. A din që emisionin 05 e ko sponsor Bass Market? Po. Je që kusë emisionin 05? Video e fundit që ke po të emisionit tonë. Oh, këm po shumë t'y besë sëmë kujtuë. Ajde, një që t'ka bëllqy më shumë. Alois, se di. Sëmë kujtuë, na, vë me e shpejt. I ka me disa pytja edhe ec. A ke po për shembol
pyetjen që e kumbo, ama shumë tërhek moshkulli me mjekër apo pa mjekër? A, këtë ja, ja e kumbo, qëto për lesë. E ty? Jo, mua, jo, jo. Ok, pa ndire shumë.